Ndim për fëmijët dhe familjet në situatë rrugë. Ka qenë kjo tema e diskutimit të organizuar sot nga Agjencia Shtetërore për Mbrojtjen e të Drejtave të Fëmijëve në Bashkinë e Qytetit të Durrësit. Ndër fëmijët më vulnerabël dhe më të rrezikuar janë fëmijët në situatë rrugë, të cilët i shikojmë dhe i hasim të gjithë në jetën e përditshme, por që fatkeqësisht na janë bërë një realitet aq familjar sa e kemi harruar se ata janë në rrallë fëmijë. Dhe ne si qytetarë në rrallë të parë dhe si institucione, nuk mund të lejojmë që këtyre fëmijëve të vazhdojë të mohohet fëmijëria dhe të vazhdojnë të jenë në situata rruge. Sipas zonjës Ina Verzivolli, kryetare e Agjencisë Shtetërore për Mbrojtjen e të Drejtave të Njeriut, ky plan veprimi ngrihet mbi parimin se duhet një bashkëpunim i institucioneve qendrore dhe atyre lokale, por edhe të institucioneve sociale si dhe ato të rendit për të përmirësuar situatën e këtyre familjeve dhe fëmijëve në situatë rruge. Plani i veprimit për fëmijën në situatë rruge bazohet mbi një marrëveshje që është bërë midis Ministrisë Mirëqenies Sociale dhe Rinisë dhe Ministrisë së Punëve të Brendshme. Qasja kryesore e këtij plani veprimi është fuqizimi i familjeve për mbështetjen e fëmijëve. Pra nuk është vizioni ynë që t'i marrim gjithë fëmijët dhe t'i fusim në një qendër, në institucion rezidenciale apo të ndëshkojmë të gjithë prindërit që në fakt apo të rriturit që mund të jenë duke shfrytzuar fëmijët. I hapi i parë, qasja e parë është ajo sociale, të ofrojmë një plan ndihme për këto fëmijë dhe një plan fuqizimi dhe shërbimesh për familjet e tyre, që të jenë këto familje që të pastaj të kujdesen për fëmijët, që ata të mos jenë më në situatë rruge. Mbrojtja e fëmijëve është një detyrim institucional për të gjithë aktorët, si në nivel qendror ashtu dhe në atë vendor. Synimi i planit të përbashkët është ndihma që do t'u ofrohet familjeve me qëllim fuqizimin e tyre deri në riabilitim, pasi vendi më i sigurt për fëmijën është familja. Këta fëmijë duhet të jenë në shkollë, duhet të kenë përkujdesje dhe duhet të mbrohen nga dhuna dhe abuzimi, pra të drejtat e tyre duhen mbrojtur dhe respektuar.